La controló él. Sara, ¿quién me vede? Ve Giuse. So? Vedem Giuse. Më falë përse gjithim shtu më apeti. Ok, sa në lajkë tu. Alo? Alo. Ty vjeti. Kom pru vetëm gjysin e parë. Si? E qëmë se të vjesë në pinë parë në rritë në të dhe. Okej, okej, të vjeti. Më duke të se ti qërë nuk shkëm. Pra në keni pru vetëm gjysin e parë, eh? I njojnë me ta të bëtë i këto. E ti një të keni va bëna i ka punë për më ka. E ku qëtë bishë i filmi, bro? Më në vetë atë tonë! Rezgarit në familje, stemë ashtu!